Каналот кој го труја Рачиново ќе се претвори во парк. Беше еден од проектите што ги вети кандидатот од редовите на Алијанса за албанците Алтернатива, Наим Синани, на предизборната дебата на ТВ21. Ош ни канал ќе елман Рачинан не ат канал, ја ветам ќе да там бијулем, пор ќе еле да ташен бројн на парк дhe на вент ку të ринјат плешт dhe gjithë banorët e Haraçinës do të mund të ulen dhe të pushojnë. Kandidatot na Duj Ridvan Ibrahimi reçe deka vo institucijite tja barata Haraçinovo da dobije voda i kanalizacija. Biroja për zhvillim rajonale cila gjendjet pranë Ministrisë Veqervejësës Lokale. Ministria e mjedisit dhe planifikimit apsinor ati për zhdo vjet ka projekte. Ati direkt ashtë për gjendjes për ujen dhe kanalizimin kjo ministri. Edhe ne me projekt, kur të aplikojmë atë sigurisht, se është diçka elementare, në nuk pokërkojmë çka të tjerët ende se kanë. Na krajot dvajcata kandidati si vetja me gjusebna podrška, dokulku edniot od njif ne pomine vë vtor kruk. Hipotetikisht, njëri për juve shkon, jini të gatshëm njëri tjetret, me ofrum bështetje në raundin e dytë, nëse do njëri për juve nuk shkon. A jini të gatshëm, a e shpreni publikisht atë gatishmëri? Sigurisht që po. Ju më thele me thatë. Duam që një parti shqiptare të merë. Tashune po du me sigurisht që po. Ju të fani sigurisht që po. Po ju vëzëtina? Në Aliancën për Shqiptarët nuk ka votus i cili voton për subjekt Macedonas. Pra, ne atakojmë fitoren, por fundja për neve fitore është fitoria e kandidatit të partive shqiptare, sepse... A, mund të marë si po këta? Po natyrisht se po. На дебатата поканата беше актуелната градоначалничка и кандидат за втор мандат Миликие Халими, но таа не дојде да зборува за нејзината 4-годишна работа на чело на општината и за идните планови.